Përshëndetje, unë jam Maja Cakoni dhe do recitoj Maraton Omak. Rent o rent, rent e u thuaj, se u shtuar di e huaj, se betejën e fituam dhe qytetin e shpëtuam. Rent o rent, rent o Maraton Omak. Ka fi deg prej da fine dhe vërtit e shndaj a fine, në përfush e breg mi breg, Këmba tokën as ta prek, hipe zbrit, te tri do, martë në mak. Ke një plag, po se the, djerës e gjak, pikon për dhe, do që ti të jesh i pari, për triumfin, lajmëtari, t'ja mu gjak, ku qo, martë në mak. Tu tha gryka, po s'të pijet, tu mbi këmba, po s'të rijet, se mi leti po të pret, hangë si zemra u avret, vret e të merë, shpejt o madë në mak. Por ku kaq, zdo që djeli, dhe si plum, së rëndovi qeli, kura që ëmbël e bukur sëftoj, hi e lisit edhe kroj, turu dej, tutje o madë në mak. Va pa mbyt e florin zin, pra qjer e guri grin, afsha gjoksin përvëllon, syrin avulli verbon, ure prush, furo matë në mak. Kryka, si gjyrim të qfrym, prej vulkani flake ty, se të zhvëgon e se të gulqon, zemra brinjët të shkallmon, me tok mak, mbahu o matë në mak. Nëna, motra, nusja, dalin, grehin krahët të të ndalin, mos, se s'jam veç na jada, ma gjishtrisa dhe driada, larg, o larg, larg o maraton o mak. Hajde, ja kupolia, ja qyteti e njëzia, që të ban e që të shuan, dhe fuqin të arishtuan. Hajde, dhe pa, hajde o maraton o mak. Ja rive, u a the, qgaze që hem që kjo më zhde, e vidua, brohorite, dhe për tok u përpëllite. Vdiq, or vdiq, vdiqe, o matë në matë, rend ku do duke bërtitur, në përshemi faqin dritur, se i vogli shtrimbiganin dhe i shtypuri tiranin, veqe tok, tokor, Maraton Omak.